Do të ndalemi pikërisht në Shëngjin tek Rana e Hedhun, ndërsa ditën e sotme, më sakt mëngjesin e sotëm, Bregdeti ka nxjerrë pikërisht të shpendët të ngordhur. Nuk dihet se nga kanë ardhur, por këto pamje tregojnë pikërisht këtë moment kur janë pikasur nga banorët e zonës në Shëngjin tek Rana e Hedhur, i cili është mbushur me pula të ngordhura. Deri më tani në terren nuk është parë asnjë nga përfaqësuesit e institucioneve përgjegjëse për të verifikuar situatën, e cila është duke ndodhur në fakt në një kohë kur gripi i shpendëve kanë prekur mjaft vendin. Deri më tani kemi mira pula të ngordhura. Do të kemi pas pak një raportim me kolegun Elvis Hila, duke u zhvendosur në këtë ngjarje, ndërsa nuk është përcaktuar e shkaku i ngordhjes së shpendëve të gjetura në Bregdet, nëse kanë apo jo lidhje me gripin e shpendëve që është përhapur së fundmi në vendin ton, ndërsa në njoftimin e fundit, më 29 mars, Ministria e Bujqësisë bëri me dije se situata me gripin e shpendëve po monitorohej. Gjithsesi, këto plane flasim për të kundërtën, do të kemi Elvis Hilën në këto momente që do të na raportoj për më shumë lidhur me këtë ngjarje më të fundit në Shëngjin. Të përshëndes, Elvis. Përshëndetje Elda, në fakt shpendët e ngordhur janë konstatuar pas ditën e ditës së shtunë në Bregdetin e Ranës së Hedhur në Shëngjin nga qytetarët rastësishëm, ndërkohë që deri në këto momente që ne flasim, institucionet nuk kanë mbërritur ende në vendin e ngjarjes për të verifikuar atë çfarë ka ndodhur. Janë një numër i konsiderueshëm shpendësh të cilët kanë mbuluar brezin e rërës në këtë zonë, ende nuk dihet nëse janë hedhur nga ndonjë qytetar aty apo janë sjell nga dallgët e detit, referuar faktit se që prej vremes së kaluar kemi patur mot me rreshje shiu dhe deti ka qenë i dallgëzuar. Gjithsesi un kam kontaktuar me shërbimin veterinar, por edhe me përfaqësues të inspektoriatit mjedisor, të cilët janë nisur drejt vendit ku janë gjetur pra këto shpend të ngordhur dhe pritet që të nisin menjëherë verifikimet në lidhje me rastin, pasi jemi në një situatë ku pikërisht disa zona të vendit tonë janë prekur nga gripi i shpendëve dhe që nuk është gjetur ende zgjidhje. Gjithsesi autoritetet do të kryejnë analizimet përkatëse në terren, ndërsa qarku i Lezhës në këto momente që ne flasim nuk është i prekur nga gripi i shpendëve, të paktën nga informacionet që ne kemi dhe nga diçka tillë bëhet me dije nga vetë autoritetet përgjegjëse, pra të cilët nga verifikimet e kryera në terren nuk kanë konstatuar se ka raste të gripit të shpendëve pikërisht në zonën e Lezhës, ndërkohë që dyshimet janë se këto shpend mund të jenë hedhur pikërisht nga zona të ndryshme në Lumene, me pas kanë përfunduar në det dhe dallgët e detit mund të kenë sjellë pikërisht në Bregdetin e Ranës së Hedhur, por që gjithsesi do të jenë analizimet që do të bëhen nga shërbimi veterinarisë që do të përcaktojnë diçka të tillë dhe le të shpresojmë se kjo të ndodhë brenda ditës së sotme, do të merren mostrat pra për të analizuar në laborator. Duke pasur parasysh depozitën gjeografike, por edhe hartën e përhapjes së gripit të shpendëve, pak a shumë nga cilat zona mendohet se janë hedhur pikërisht ta shpend të ngordhur që Bregdeti i ka sjell pikërisht mbi Ranën e Hedhur. Në fakt, duke ju referuar faktit se edhe qargu i Shkodrës tashmë është prekur nga gripi i shpendëve, zona ku kanë dalë këto kafshë të ngordhura është pikërisht në kufirin darës mes Bregdetit të Shëngjinit me atë të Velipojës dhe nuk përshtot mundësia që fërmer të ndryshëm mund t'i kenë hedhur shpendët e ngordhur pikërisht në brigjet e Lumeneve e me pas kanë përfunduar në det e përredhoj nga dallgëzimi i cili ka qenë i konsiderueshëm gjatë dy diteve të fundit, kanë përfunduar me pas në brezin e rërës. Gjithsesi situata mund të themi se është deri diku alarmante dhe që institucionet tashmë janë vënë në alarm për të verifikuar këto shpend, llojin e tyre, por nga pamja
parë paktën duken pula dhe shkakun e ngordhjes së tyre nëse kemi të bëjmë pikërisht me gripin e shpendëve po kanë ngordhur për shkaqe të tjera. Ajo çfarë duhet theksuar është fakti se të paktën pamje të parë duken se kanë ngordhur pikërisht gjatë ditëve të fundit. E me sa duket në zhargonin ton i kanë rënë për shkurt fermerët, duke hedhur shpendët e ngordhur pikërisht në det.